Ishtë fitues i shtëpisë më të famshme në Shqipëri dhe fenomeni i momentit Luizi edhe pak javë e ndajnë të bëhet babi një vajze. Ai ka deklaruar se po e pret me shumë lumturi. Luizi në një intervistë ka rrëfyer gjëra gjatë për momentet më të rëndësishme të këtij viti. Andaj nuk mungoi as pyetja se cili është emri që i pëlqente për vajzën e tij. Këngëtari deklaroi se mua më pëlqen emri faktikisht ja vendos skedin, që mos ta kap kush, për këtë ja kam lënë në dorë Kiarës që ta përzgjedh ajo, por unë gjithmonë do e thras princesha babit. Deklaroi Luizi duke shaktuar mjaft të qeshura. I rikujtojmë se Kiara dhe Luizi janë çifti më i përfolur i momentit, dhe për pak kohë do të bëhen prindër për herë të parë.